ideja për humor? Ideja e kësaj punë është unë jam i godi dhe të gani. Okay, pra nuk e karasur? Je nuk e karasur dhe zlezi. Se se të mua me ka me gani dhe të. Pra, jo në këmëziki që të përdojë, po me ka një në automatike? Në automatike, se se të mjë të kejë u ndojë, so, në vjetë me ka një se për përmëni, ta edhe në automatike. Teknologjia ka sfida të vetë? Pysme, atë që për përmëni vëmën punë, ecme, problem. Kënojë se me problem që për përmëni, si më rrjetë specialit.